Shahmat Podcast. Zot çka thanë ai Avdi Pasha, A s'ka mbet Shqipnia n'vasha, Yste s'dil ka brenda nji djalë N'atë vraninë mu sot me m'dal N'atë vraninë atë zezën tërthore Ku mben shkret sa mizore Ku mben djersa to graqore Veç prej cubasht Malit Zi Që po vrasin djem të ri Që po marrin dhemt me ogiça Që po vrasin lopët me viça Që po djegin kulla e stane Po thajnë ka zemra nane. Eh po knjazi ket Cetina ka lshu cubat ka vranina për me vra ata për me pre për me djegun gur e dhe se dushmani tash ka msy tokt e mretit për mi msy për mi msy e për mi rrëmby mirëpo mu nuk m'ka qëllu N'Shqipni nji djalë dragu cilit mos i dhimet jeta për dovlet e trujet veta fort kërkova e s'mun e gjeta. Shoh n'kojt pasha Turqeli o Sokuka a s'ka ni a s'ka ni e qenka idhnun silah doren paska çu me qit n'pashën ka menu por i urti kurrë nuk ngutet prej urtise jo prej ngutet. Prandaj o s'ja ndali doren e as me nxjerr se zuni zoren veç pa i fol s'mujt mu ju duru. Avdi Pashë, tha, ma ngadal, mos e thuj dy herë at fjalë se për din e për iman baj që t'qaj ty e zeza nanë, baj që t'qaj pa e gjel ty nana se në Shqipni kam djem si zana që për mret e trojet veta nuk u dhimet gjaja as jeta. Mandej vijnë dy re mizore, dy djelmoçat prej Zagore Kaçel Doda e Kërni Gjila, rritur në moshë si karafila, e bre Oso, Oso rrëfeja ç'kanë met nam dy vasha të reja, ç'kanë met nam dy bija nane n'ato mrriza n'ato stane, kur kërcunat kanë me ni se ke zgjedh dy dhandrra të ri me i përpjek në Mal t'Zi. Veshëmath. E me armë shtrengu, thu se krushk po dun me shku nji mas nji po i bin pazarit, ku ni lundër u rishtun. Pa marrin valën nëpër liqe, marrin valën ka Vranina, ku po bante nam Cetina.